I vetmi premtim që ka bërë fushat Rama, do humte këtë premtim, ka thënë jepni timonin qeverisë vetëm. Pra nëse do bënte koalicion, praktikisht të vetmin premtim që ka bërë fushat do ta braktisë. Se s'ka bërë asnjë premtim tjetër. Vetmi premtim ka qenë çështja timonin, se si tash do hyndën mbasi e mori timonin, do ta mbanë timonin me PD-n, do dukesh. Sot për Zoga i ka thënë gjë të bukur. Është e para herë në historinë e Shqipërisë që Rama ka marrë mandat mos bëj asgjë. S'ka premtuar asgjë, i kanë dhënë mandat. Dhe i kanë thënë nuk ka thënë që do bëj kaq rrugë. S'ka drejt i kërkoj njëri asgjë. Timonin, po pati një timon, është në rregull me popull. Tani edhe Preci, Kolon, me këtë që ka thënë Preci, më duket pak si absurde se imagjinohet po të premtonte sa do fitonte, pa premtuar dhe fitoi. Jemi në atë fabulin e Vilhelm Tellit që vjen dhe kapelin aty e thoshte kur të kalojnë ta përshëndet, ai që ishte ai satrapi i Zvicrës së asaj kohe. Po ajo me koalicionin. Unë mendoj që duhet bëj koalicion. Duhet bëj. Ta çoj deri në fund skemën. Ta fusë atë virusin e vetë brenda qeverisjes, ta ndaj tepsin, ta ndaj byrekun, hallvasin, sheqerparën, e pushtetit, dhe ta marrë me vete. Është një mënyrë taktike. Taktike. Baton, duhet bëj apo jo koalicion? Tash jo. Jo. Sander? Në rast se Rama nuk do të merrte mbi 68, unë do të isha partizan që ta bënte. Mira, isha koalicion pasaj me vota, se cili me përgjithësinë e vet. Isha që ta bënte me PD-n, sepse PD-ja është një parti më e madhe, më e përgjegjshme, më me kapacitete, dhe në kuadër të momentit që ndodhen zhvillimet e integrimit në Shqipëri do të ishte një lajm ndërkombëtar, dy partitë të mëdha bëjnë koalicion të madh. Në kushtet e mbi 73-shit është ta fuzësh opozitën në xhep. Shkullaku? Pse PS-ja i ka blep. Jo, PS-ja do shkoj 80 mandate, kështu si shkon që do i bashkohet. Nuk janë më të dobishme, përkundër është e dëmshme, e pa dobishme dhe dëmshme për shoqërinë. Do ta shkatronte po do shumë se që shkatron nga zë. Dhe do pson opozitën me 18 mandate të LSI-s për të opozitë është. Fut në xhep, sepse futën qeveri, futën në xhep. Po, Shkullak. Për mendimin tim, nëse Partia Demokratike do pranonte të hyndën qeveri me këto shifra që ka Rama, është fundi, mendoj, politik i PD-s, do arri minimumin në zgjedhje të tjera, por nga njëra anë mendoj që do ishte mirë kishim një qeveri të madhe, që në fundit edhe njerëzit ta shikonin që ajo që mendojnë de facto të ndodhet de jure, që gjithë janë një lloj, ta ketë gjithë pushtetin një njeri, pse jo dhe mund të shkrihen, bëhet një parti, Edi Rama me 2 gishta, Lulzim Basha me grusht, sepse mu mendoj që pak gjë i dallon nga njëri tjetri dhe ky rezultat mendoj që është fryt pikërisht i mos diferencës që njerëzit bëjnë tek palët që janë garë. Kështu që si një njeri vetëm, si 2 njerëz në një njeri, mendoj që nuk ndryshon gjë për shqiptarët. Atë ne do kalojmë në sport dylla publicitare më herë pas tyre. Është me që koalicionet i sqarove. Ajo që ka më nevojë urgjente sot është, thash, duhet ta përsëris rithemelimi i PD-s, sepse në rast se PD-ja e kalon siç kaloi zgjedhjet lokale, rrezikon të përçahet. Është shumë afër krijimi një partie tjetër, në rast se Lulzim Basha do vazhdoj me qëndrimin që ka. A dhe një problem faktësisht, PD-ja ka dhe pjesën konservative që vjen nga djathta historike, ka dhe pjesën liberale. Vullneti dhe karakteri fortë i Sali Berishës i mban të bashkuar apo kanë frikë në rast se nuk ribashkohen, përçarja e PD-s